Të dashur shikues, jemi këtu me emisionin e radhës Mohabet me Arditin, ku do të flasim për uh, raportin e inteligjencës artificiale, rrjeteve sociale e teknologjisë për zgjidhjen e shëndetin mendor, por edhe me për temat që dolin uh, jashtë kësaj. Të ftuar e kemi psikologun Agron Terziçi. Agron faleminderit që erdhe në studio. Faleminderit për ftesën si që na që ti jemi sot bashkë. Po filloj me një temë që nuk lidhët fër me këtu që i prezentuva, mm -hmm. që që e bisedu në fillim kërë erdhe me këto coaching që e, e përmendës fund me edhe ku e mure një shambull të Ronaldo, sa so, mund është pak me na elaboru? Po, pa tjetër. Êshtë vrejt që shumit e njerëzve nuk kanë probleme psikiatrike dhe probleme psikologjike. Në anën tjetër kanë munges motivimit, kanë probleme me ambicje dhe pësojnë disa kriza në karierën e tyre. Në anën tjetër, ata nuk janë që të mbajnë sanca psikologjike, nuk janë që kanë nevoj përshamull të morin ajë medikament saktuar. Edhe kështu që e, psikologjia është duke shku në një nivel, si që përmendet të coaching. Pra që gjitha ato regullat, e, parimet, standardet të cilat i ka psikologjia në nësimet, ti zhvillojnë të njerëz të cilat nuk kanë probleme mendore. Kështu që është pa po, pra shumë prej atletve, shumë prej njerëzve të cilat arrin suksese të mëdha të fushave të caktuara, qoftë në sport, qoftë në aktrim, ë nuk mund ta gjejnë vetë. Dhe shpesh herë kërkojnë ndihmë të të njerëz të fushës, të cilët ju ndihmojnë atyre që ta rikthejnë atë formën më të mirë të cilën e ka pasur. Një e përmendëm domethënë Ronaldon kur pas ligës të Anglisë dhe pas ligës së Spanjës, nuk ka mujtë më me gjithë vetë. Dhe kështë që ka pas nevoj për një, një trajtim, dhe kështë që ka përzgjedh një prej psikologve më të njohër klinik Jordan Peterson, dhe me te ka punu që ta rikëthej, ta rikëthej atë talentin e të shënuarit gollë. A ko gjithë mund një shka kjo mungi e që më vetë iniciativës në këtë rrasë se e, e vullnetë për të vazhdu për pora, për me në një, një futbolist shumë po. të mirë për i matë mat mirëve, që ka shkelqin Manchester United në Real Madrid një vendës, po. po, me rikëthimin e ti në Manchester, ka pos kriza, aje ka lidhë dhe me jetën e ti personale, për shkak se ka pos nëse nuk ga bëjë vdekjet të mive e tjërë, mm -hmm. po du më thonë që a mundet më ordo pa një shkak që ke mund... Po sigurisht, sigurisht, po. du më thonë, nuk është kush që të egzistoj një shkak, ndë njëherë, në sinës, si të arrinë majën, që ka ka pas, pas vendit par. të parë? Shumica atyne që marrin medalje të artë, e arrin vendin e parë, ata pastaj i, i ka plën i depresioni, për arsye se e kanë fështirë që ndrojnë maje, ose s'kanë me kanë që të konkurojnë. Kështë që gjithmonë ka nevoj njeriu për dikë që e lunë rolin e coachin, trajnerit, apo të zusit, e jo thjesht me ndonë se ka nëjë që regullim pësi që ka nëjë nëj, nëj problem kështu të mbranë. Kjo lojë trajnim atë që shmë e gjujt, po. a është eksistente dhe në Balkan, për menojnë në Kosovë, po, a është vishë po. në vendet të zhvillu si Britani e tjera? është mirë po më varët se so kanë kompetencë, se tash dikush i lezon dy libra tri libra dhe më nënë që ta është në gjendje më bo në i farë influenceri, në i coaching, edhe njerëzit paguin është edhe shumë atë më të parash, mirë po një shumit se madhe nuk, nuk përbojnë di edhe nuk janë jan, jan kompetent edhe nuk, nuk janë taf. Po të me u këthin biznes. Po, si, po, si, po, si, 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 gjë, po. si gjë. Po dalë të një pyte tjetër. Son dikon okay. uh, formimi, uh, son dikon kultura që prendrit janë në fëmijës, në formimin e ti personalitetit, që oratoria, që kultura përgjithshme gjithmeve të besimi e tjera. Shqyqa, po flasim pak shtu njërë matështruar. Mendoj se, rolin kryesor, rolin kryesor në edukimin e fëmive e kanana. Pra ndaj edhe gjendja e saj emocionale, endës ashtë fëmia në barkun e saj, mund të ndikaj. Për shkak vazhdimisht gjatë uh, nën muaj shtatzani është në gjendje depresive, gjendje të angthit, dhe më thonë, uh, studime të regojnë se mund në dikan edhe në gjendje në ti emocionale pas taj pas lindjes. Okay? Në anën tjetër, ne dim, edhe me statistika, se gjash vitet e para të fëmijës janë vitet më të rëndësishme tjetës e ti. Të aty formohet personaliteti i ti, tij, karakteri i ti, tij, që pastaj vetëm se do i përforcoj ato gjëra të cilat i ka marr gjatë kësaj periudhe. E fatkeqësisht te të prindërit sot, te prindërit e ri nuk e kanë kuptuarën sin e, e e këtyre viteve. Mendojnë se këto vite janë loj, që do të zhvillojë janë loj, me lan çet ose me lan para ekraneve tajpedit ose telefonit që dikush tjetër, që dikush tjetër me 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 formsu E këto është domethën një gabim jashtëzakonisht i madh. Do ni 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 teori të zhvilloj që nana, në moshën 2 vjeçare nona e mirë, nana funksionale konsiderohet ajo nan e cila e largon fëmin e saj që ai të kuptoj se është një entitet indar për i ndarë prej nënës. Se fëmija, do më thonë, deri në atë mosh, po thuj me nënë, se është zgjatimi nënës. Për këtë arsye edhe shikon mimikën e saj, në qofë se ajo qesh edhe ajo qesh, qofë se ajo është e pikluar edhe ajo, edhe ajo bët i pikluar. Ndërsa, nëse nëna nuk e len që fëmija të largohet në një farforme prej saj, që të kuptoj se është që e ka identitetin e vet Njëjtën gjë duhet ta bëjnë nëna edhe në kohën e adoleshencës, që t'i jap një farllë pavarësie, se për ndryshe atë fëmia do të rritet i varur. I varur gjithmonë prej saj. E nëna jo funksionale konsiderohet ajo nën e cila mundohet që të realizoj vetën për mes fëmijës. Për shumët, nëse s'ka pas mundësi që të bëhet doktoresh, tash e uzon fëmijën e saj që të shkoj ka mjekësia. Ose mundohë të përdor të bëj vegël kunder burit. Do thot, i të për problemet e saj personale me, me, me burin, me, me edhe në një farforme që ta lufton burin për mes, për mes, ti ose për mes saj. Tjetër, nuk i intereson fare gjendje emocionale e fëmijës. Do më thonë, e don me kusht. Nëse më dëgjon ti mu, atëherë unë ty të dua. Nëse nuk më, më dëgjaj, nuk ta bëj halal këtë, nuk ta bëj halal këtë, e kështë të mëra. Kështë që këto, kjo periud, periuda gjash vjeqare, është periuda më rëndësishme, e që faktikisht ardit për gjithë dhe sot kërkot një farloj leje. Që fëse dënë me u futin trafik, me makin, do të me i marë orët e vozitjes, teorisë, Ananën tjetër, as kush nuk të kërkan leje për të martu, për të bo bashkëshart, apo bashkëshorte, apo për të bo prind. E fatke që si shumice e prindërve janë atate cilët ndikojnë në gjendjen e emocionale të fëmive të tyre, që pastaj do të kenë pasoja në të edhe do të bënë pacient në do psikologu ose psikiatër. A do të të që është të mirë një trajnim para martesis, para e posis fëmi një trajnim të qysh më eduku ata se qysh mos sill në çift një Po jo është mirë po është është obligim. Ti e din për shembull kur një çift dëshiron të martohet, e, problematika kryesore edhe shqetësimi kryesor është se në cilin vend, në cilin restorant do të bëhet dasma, cila do të jetë menyja, sa do të shpenzojnë, kush prej këngëtarëve do të këndojë, ndërsa në anën tjetër asnjëri nuk është në gjendje ta lexojë një libër, për shembull për obligimet e burrit ndaj gruas apo të gruas ndaj burrit apo si të bëhem një prind i mirë e i, mir, i suksesshëm por kjo nuk është se ekziston. Gjithë mendojnë për shembull sa so do të harxhojnë ose pas martesës a do e blejnë një banesë të rëndë që jeton çifti i ndar prej prej prindërve, anën tjetër ku kur ju ndon dhe një problem, qoftë në çift, qoftë në edukim, atëherë vinë edhe kërkojnë ndim atëherë kur është jashtë shumë, shumë, shumë vonë. Fmitë po vrejë që kanë kove të fundit një mungis të kësu me dve mendjes, edhe po kanë vënejës në të folër, që ka kanë diku, a kanë diku mjetët teknologjike? Pa dushim. Fatke të sesht, do më thonë, përveç që teknologjia ka atë aspektin e vetë pozitiv, që nuk mund të më asko është për arsy se falë teknologjisë, ne kemi mundësi të gjërojmë këtë dhe që të shojnë tjerë. Por, e se duke që ndru gjatë, fëmija, pran ekranit, dhe vazhdimisht duke shku me scroll, me next, me tjetër, me tjetër, dhe është kuptu se vëmendje njëri o është 15 sekonda, kështu që tashë mendje të më briljante në botë, ku të që në botë, paguhen me qindra mija miliona dolar si me e pos vëmendjen e tjetëri. Kështu që tash njëriu shikon 15 sekonda, 30 sekonda, pas taj vazhdojnë diqka tjetër, pas taj vazhdojnë diqka tjetër, vazhdojnë diqka tjetër, diqka tjetër, deri sa so, është programu të ruri që mos shikoj diqka më, gjatë se një minut. Edhe kjo është tash një problem jashtë zakonisht i madh në për shkolla ku janë në orë të mësimit në shta 20 minuta, nuk kanë mundësi, nuk kanë fokus që ta dëgjojnë arsimtarin mësusin për mësimin e caktu. Na mundu me, me përdorë këtë edhe njetën e përdiqme, thjesht, mundosh është mi spigu diku i nuk ka vëmendje. Më më ka ndodhë një, një rast, një person e ardhë, dhe më këshilu për një problem që i kishtë, dhe thashë, që që, unë e, kisht, e thash, qo, une kom pas një emision, kom folë pikrish për këtë problem. Sa flasun tash një 50 minuta, 45 minuta, të gjotë e emisionin, e pas taj një takohen prap, edhe t'i vjeni përgatitun, edhe shumë a letë flasim. Tha ju, tha nuk, nuk kam mundësi, tha me, me të 45 minuta. Ishte një 67 vjeqar, ishte kry fakultet, i pamartum, do dhe me thonë, kotë lirë, tha ju, s'ka mundësi. Kështu që një prej që regullimeve mas shumë ti, që është duke u përhap tani, është ADHD, attention disorder, do më thonë që i vëmendjes, nuk kanë vëmendje. Kjo më arë të po si të rashegim, nëse... Edhe ka qenë, do më thonë, thon, dhe... zakonisht e, pak, do më thonë, statistikat kanë të regu nuk, ndërsa tash, është në rritje kështu enorm. Do Zakonisht mbos leximeve ku po që mund me çën trashëgim, për shembull djali ka marrë prej nonës po, ose po, tash i ka të kalu kufetin. I ka i kalu vet tash, po na, na, na të kalu për arsye se vetvetiu tash uh, po edukohet njeriu në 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 atë formë. Dhe kur ti flet ti diçka jashtë atij universit vet, atëherë është bu problem, nuk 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 kupton. Dhe nuk ka interesim më për për asgjë përveç ty na konai rrezik tjetër në prej varësisë ndaj rrjeteve sociale. Shiço, rreziqet janë të shumta. Edhe ajo çka është e keqja e teknologjisë është se është duke formsuar njeriu në formën e vet. Dashëm apo nuk dashëm. Tash po parashihet që njeriu ti kaloj 10 deri në 12 orën telefon në jetën e tij dikun po shkon deri në 15 deri në 18 vjet. Dhe tash, ë çosja vazhdimisht me telefon e ka bërë që burim të informacionit, burim të edukimit, burim të mësimit me pas vetëm teknologji. Në anën tjetër, që ka i thët tjetëri, që ka i mësën tjetëri, nuk e merë, nuk e merë për basë. Dhe kjo e ka bo për shemë tash, rezikun kërësor është kështu. Njeriu kur, kur zgjot në mëngjes, është i gatshëm me liru dopamin. Duhëm, kur lirot dopamina? Dopamina lirot, mas dhe suksesi që e bë njeriu, lirot dopamina. E tash, rëziku kryesor është kë, kur njeriu e përdor telefonin, si zgjot në mëngjes, se e liran dopaminën që duhet ta liraj gjatë tërditës, ditës, ajë vetëm se e ka liru në atë orën e parë. Për këtë arsye të ashtë gjatë tërë ditës, nuk ka fare motivim, nuk e knaq kur gjë, e bën punën, po nuk ndjen kur farloj knacije, e kjo është arsye pëse i shë sëtë njerëzit, nuk e dojnë punën e tyre, nuk kanë qef me shku në punë, nuk kanë nuk kanë motiv për gjëra të mëdha, por thjesht ajo çka ju duhet, ju duhet interneti edhe të telefoni i tyre dhe nuk ju duhet pastaj asgjë që kë numri i madh i informatorëve që i morëm rreth na ditës, a ndikon ai kë negativisht? Sidomos për rritën sociale si TikTok, pa, që mëran 10 sekonda ti mundi marr dy tre informata që do bin dash njëra me tjetrën, edhe moralisht edhe kulturalisht e tjera e tjera. Tash na duhet të mu kthyn natyrshmërinë tonë si njerëz. Nëse e marrim sot një të edhe gjyshin e tij, sosh në gjendje kë më pa në Instagram, për shembull, fotot femrave gjyshi ti s'ka pa për tal diet. A ky është për për 30 minuta. Dhe pastaj thot kam problem me përzgjedh se me cilën të, të fejohem apo të marto. Kështu që tash ton ky informacion. Gjitha këto foto edhe video vjen deri në një shkallë që njeriu nuk mund të bëjë më filtr. Edhe i bëhet një. Nuk është në gjendje me dallu çka është mirë, çka është keq. Sepse njerëzit tash kanë filluar të bëjnë shopping edhe në ora 12 natës, ora 1 natës, 2 të natës. Domethënë njeriu ka dal prej prej natyrshmërisë së Kjo vërtet po bën një problem për për mirëqenien e tij edhe për të vazhduar. Kjo ka ndiku ardhet edhe diçka, domethënë para 20 20 deri 30 vite të kaluara, çdo njeri ka pas minimum 10 shok dërsa tash nëse ka një kozdrot sukses. Ai thotë i kam 1000, i kam 2000 franca, i kam 10000 franca, mirë po realisht ata nuk nuk, nuk i ka shok, sepse nuk ka nuk ka kontakt me të në baza ditore. Kështu që njeriu sot, si rezultat i teknologjisë ka arritë që të izolohet. Që të mos ketë nevojë për kërkan deri dje sociolog kanë thonë që njeriu është kafsh social apo do të thonë ka nevojë për të tjerë ndërsa sot po shkohet te pavarësia që un mos kem nevojë për ty ti mos ke nevojë për mua edhe në një far ka izolim të jashtë zakonshëm unë përcjell një psikiatër punon me këta gamerat edhe ju ka bë një sfidë një ditë tha dilni edhe prekeni tokën direkt kështu kom zbath Edhe kjo është sfida për ta. Edhe më mja dërgu foton aty. Pa i parë agimet, të e falendru, falenderit shumë. Unë ka tre mujë që s'jëmë dalë prej podrumit. Sepse, më shëtë të bashkorat Amerikës, ata gejmerat i bëjnë ato uh, venën e tyre, ose në podrum, ose në nërkollëm. Tjetëri dhëtë që gjash mujë s'jëmë dalë, tjetëri që një vjetë s'jëmë dalë. Për arsyu saj, punon në i programer, e marë pagën, Nëse do të me hangër diçka porosit online, i vjen pizza, i vjen sandwichi, i vjen... Pra s'ka nevoj aj që të ketë nevoj për kërkan heq. E kështu e falindere, shen, falindere që e falenderejshin, falenderi që nga ke bo këtë svitë, se une ka tre mujë që si jam dalë, ka gjash mujë që si jam dalë, tjetëri, ka një vjetë që si jam dalë me po djelen ose me pos kontakt direkt me tokë. E kjo është diçka që është vërtet për të shqetsu, du më thënë, për ratës e njërzore, ka është duke shkuë ka dhe në Kosovë numër të ma, që shë përpunujnë për shpisë e tjere oh. tjere. So në dikon, kë përveshë raport me tjere, so në dikon në shëndetin e tyre me ndorë, dhe me thonë. Nëse dhe rejës të djelit nuk të rukin një ovë, ditë reshtë të se ojre e tjere tjere. Ne dim, dhe me thonë, prej statistikave këto shtetet skandinave, <coughs> po, shtetet skandinave kanë mirëqenjën më të lartë në Evropë. Në anën tjetë në nivelli më i lartë i vetëvrasi në shtetet skandinave vetë nipri shkaq që është se ka diell. Domethënë s'kanë kontakt me me vitaminën D, me me, me diellin. Kështu që edhe këta vetvetiu do të kenë probleme me depresionin. Janë njerëz të cilët nuk dinë si të komunikojnë. Shtyhet martesa, s'kanë nevojë për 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 askënd. Edhe kjo, në kohën e pandemis kur kanë punu njerëzit pri shtëpis, kjo ju ka pëlqyrë? është një statistikë të gjonë shtetet e bashkurat Amerikës, në 30% s'kan pranu të këthejen më në zyre, të kënë kontakt me, me tjerët. Kështë që njeriu, në këtë shekull, është duke u bë shumë egoist, është duke u bë shumë narcisoid, duke me ndu vetëm për veti, po arrinë pavarsin, dhe gjdo gjithë, gjithë tash bletë online, pra s'ka nevoj, se në të kalumën, ka pa morin, para një qinë vjetë, dy kush produkt, e ka shitat produkt ose e ka ndruat produkt, pra ne kemi pas nevoj për një një tjetërin. I tërfshati fshati ka qenë i lidhën një një me tjetërin. Shëqërit kanë njëtu në shtëpit më dha, ku kanë bisedu një një me tjetërin. Pse s'ka pas nevoj të alëzëm në të për psikolog? Se njeriu, ju, gjdo problem që e ka pas, e ka diskutu me djollën e tezës, me djollën e halës, me djollën e agjës, me agjen, me atë, kanë bisedu, dërsa sot njëri ju, një problem, futët në të guacën e tij edhe vun vet. E kjo ka ka ndiku për shembull izolimi, shtimin e rasteve të vetvrasjes, vet, vet, vet dëmtimit, depresionit, çrregullimeve të shumëta. A ka mund të më për shembull jeta në fshat edhe ë, si më thon ka pas shumë kohë, po, ka pas të çrrima të zgjajve, u kon shumë më ë gjithçka u kon natyrore. Normal. U kon Zoti ka kriju njeriun që të jetoj në natyrë. Jo të jetoj i mbyllur në nikotinë, në një banesë edhe në këtë formë që, fa, që fare jetë të ndërë. Dhe kjo e ka bo që ti zolohet të mos ketë kontakt as me natyren, as me ajrin, as me njerëzit, edhe kësisoj të fillon edhe të fletë vetë me veti, e të goditit për i loj-loj vezveseve, loj-loj dysh, dyshimeve, kështu që vërtet e, ka një pandemi në që e çrregullimet e personalitetit edhe psik psikologjike. Para 70 viteve, o shkrujt libri i par, me smundje dhe qërgullime psichike. Në atë kohë janë shkru një qënë qërgullime dhe smundje. Sot, pas 70 viteve, kemi njëmi. Njëmi. Do më thonë, nuk, nuk ka shtim qërgullimeve në aspektin psikologjik më shumë se sa so që mund të ketë dikon tjetër. Anonën tjetër, sa so ma pak kemi njërës të kualifikuar që mundën me u me me njerëz që kanë kanë probleme nga më të ndryshme. Kështu që vërtet ë njerëzit janë duke vujt. Janë duke vujt më së pari se s'ka kush i dëgjon. Ne na e, e te kalum shumë shpejt ndoshta këtë periudhën e fëmijëve. Po, ajo që ka nevojë një fëmijë është vetëm dëgjaj. Ta dëgjoj dikush, ta sheh dikush. Për këtë arsye njerëzit sot postojnë foto e video shikojmë. Bëma like, lutem, bëma like. Kështu që edhe në bas të lajkave e vlerëson vetë. vetën. Pra, nëse unë i kam dhe të lajka, ti ki një mi, ti vlerë një mi, unë e vlerë dhe A nuk është vlerëse më ralkë? Kështu që, pëse i kam unë dhe të lajka ose dhe të mi dhët vjusa, unë kam mundësi depresionohem, mm. godet angëthi, vetëbesimi, vetëlerësimi, e gjitha këto. Do, njëriju, i ka marrë disa parametra, jo real, jo të dëvërtit, për me vlerësu, për me vlerësu veten. E sot kërkush nuk e dëgjon askën. Por edhe prind janë gjendje më ia pagu kurset më të shtrejta, shkollat më të shtrejta, çof fillore, çof mesme, mirë po nuk është në gjendje me dëgju fëmijën se çfarë problemi ka. Ose thjesht bëj një bisedë Ose ti më refuj që është ai katarsisi po. e si ai Aristotelit. Që i liron ato emocionet e. Kështu si, a ka dikush sot ku me dëgju di kan? Çka thot? Thuaj shpejt. Jo, nuk ka. Ja për fundin çka ki? E në rast se fëmia kërkon shumë vëmendje, domethënë, kanë oh. disa fëmijë që kërkojnë vëmendje më shumë se mesatorja. A e dëmton nëse ja dhojmë këtë vëmendje atij? Jo, vëmendje duhet duhet më dhon edhe kjo është ajo që që kërkohet. Duhet prindjan ata të, të cilët japim vlerat. Edhe e duan pa kushte ndërsa jo si lloj vëmendje që duke thënë se fëmia jam është fëmia më i miri në botë. Se këtu kemi tash dy ekstreme. Që ai ndihet se është qendra botës. Po qendra botës e pastaj ti e më i bukur jo se më e bukur, më i miri, më e mira, ndërsa që del jashtë shtëpisë, do të që nuk është më i miri. Pa. Ose e, i kemi disa babalar që dojnë dhe më thonë djemë të tyre me i bo pak matë fort edhe shqilën vrajsh Pse thot se, se jet ashtë e vrashtë, edhe ndu me përgatit Alit. me kalita me përgatit për jetë, e në anën tjetër në dikan që mja ullë komplet vetbesimin e ajt ashtë kur del shumë let më ne përdorin tjert më ne angazhojnë edhe thjesht më të trajtojnë si rap se ta shaj vetëm e ndran atë patronin e vetë e ndran atë që jep, jep urdra a lidhet me formimin e personalitetit se dikush është i prirur me zgjidh problemet me dhunë, domethënë. Fjalë të parë zgjidh problemet me dhunë, mm -hmm. tjetri shkon ka dialogu, ka poçja, ka i shtër këtë mundësi A lidhet edhe kjo me pjesën e ju trashëgimisë në mënyrë si shu si shu rrit për shemb. Padyshim, domethënë ë uh, është një fjalë popullore që thotë një person i cili ë uh, punon vetëm me çkeq, çdo sa në Atë edhe ai në qoftë se prindi vet, gjithmonë kur ka ndodhur një problem familje, ka përdor dhunën, ka ngritë zërin, ai mendon se ashtu do. Prandaj ë uh, ne si prind jemi shembull dhe model për fëmijët ton, ata nuk shohin se çfarë ju themi ne në aspektin teorik, por do të shohin aspektin ton praktik dhe ashtu do të do të veprojnë. Kështu që ne konsiderohemi pasqyrë për ta. E kjo çështja e prindërimit është çështja më rrezikshme, më e rëndësishme e fa, fatkeqësisht po i shem mediat tona, domethënë prej të hanës deri të shtunën kemi vetëm politik, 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 politik edhe kërkush nuk merret me çështje thelpsore që është duke vujt popull, populata. Dhe që ka që është dobishme. në anën tjetër, kultura e debatit, britma, pa argument, kjo ndikon që edhe më shumë me më ngrit nivelin e e ankthit e çrregullimeve të ndryshme. Po dalë të një temë tjetër nëse pajtohesh, po, pa. është kjo inteligjencë artificiale pa. me e cila u zhvillua shumë së fundmi, domethënë po, këta dy vjet të fundit. Edhe nuk u trajtu shumë sa ndikon pozitivisht apo negativisht në shëndetin mendor. Edhe pse më shumë shërben se si, vën komunim merr informata të shpejtë dhe lehtë. Po. Akonoj ndikim negativ në shëndetin mendor kjo ajo që ka pritet me pas e, ndikim negativ është metaversi. Do më thonë që tani me foto, do më thonë me video, edhe me air, er, njëri unë do e dërgoj kudo. Edhe në një farforme, njëri unë ka mu pavarësu prej njëri unë. Ska me pas nevoj më për tjetëri. Se tash, burim të informacionit, burim të informacionit, po e ka dikët jetë. Shikardit. Deri, pff, kur me thonë, deri në vitin 1990, teknologjia, zbulimet që i ka bërë njeriu, i ka bërë për me e zgjatu vetën në një farforme. Për shamëll, njeriu ka punu arën dhe për mja lecu ka zbulu traktorin, mjetë e tjera. Për zdo gjë, ka shku kështë të. Për shamëll, e ka zbulu makinen që të shkon më shpejt, që të ja Tash është hera e por që njeriu zbulën gjëra që e te i kalojnë kompetencen e njeriu, që është rëzik që njeriu dë bëtë rob i ti apo i saj. Si që është tash inteligenca artificiale. Derin atë mos e bë njeriun që mos mendoj më vetë, të mos ketë mendim dë vetë. Ka mundë si inteligenca artificiale, ta mësoj gabimisht eshtë dhe ajë ta mera ta sitë mirë qenë. Për shembull, deri von njerëzit kanë marrë më shumë pa problem numrat të telefonit, emra, rrugë këtu më radh. Në moment kur është bë telefoni mençur, më kërkosh nuk e din numrin e telefonit askujt. Përveç na shtat bashortës ose të fëmijëve 3-4 numra të prindërve, 4-5 numra. Kështu që kë e bën një dijon që mos më mendu më me me me, me trurin e tij. Po ta zaventoj të menduarit e tij dikush tjetër. Mos s'kan me pas në ashtan nëvoj njerëzit edhe të kenë martes, sepse të të komunikojnë me dikan që është larg e kështë të marat. Dërso, për këtë, që ka e pret njerëzimin, nëse nuk vendosen ligje, nëse nuk vendosen disa kufizime, të të kenë një dikem zakonisht negativ, edhe kjo është arsua pëse nështë ta mblidhen edhe liderët botërorë edhe shkendë start, që endë është vetëm ky version beta i inteligjencës artificiale. Çka është edhe çka është arrit, ajo ende nuk është plasur në në treg. Po gjitha këto do të ndikojnë te te njeriu, madje do të ndikojnë që edhe ti e pyet inteligjencën artificiale, un vuaj për e ankthit, edhe hajde të bëjmë një seancë tash uh, psikoterapeutike në aspektin e largimit të ankthit. Kështu që njeriu po largohet për njeriu. Kto është rrezik? njeriu do të jetoj me njeriu. Nuk është njeriu robot. Ne jemi duke shkuar ka ajo ja që njeriu me robotizu. Një me bo pa njeriu. Ju do të martohet të bëj fëmijë, të ketë një... Po tash, ë uh, martesa është shty. Oh në të kalumën ka që normalit të martot njerën në moshën njështë një veqare, dy të re, ta shiki po thuj se shumicën ka 30, apo në vendet të gjithë natalitetit ka rrët dokshën. Në gjithë botë, ma djedhe në kinë, për shamë, që ka interesant, edhe atje. A, për me jetu, me pas pensione, do më thonë, dini të qme, bota kështë në nevoj edhe për 200 milion lindje të reja. E, e njëriut vetëm se ja kanë vështërsu martesën, lidhjen me, me tjerë, pra, sot kërkush nuk është në gjendje me duru me bosabër ndaj tjetër, se cili jep drejt vetës, cili të janë drejtat e mija, cili është haku jam, kërkush nuk pyt, cili është obligimi jam ndaj, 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 ndaj tjetër. Kështë që, psikopatia, narcisoizmi, gjitha këto janë vetëm, vetëm se në rritë. Edhe mi afton me pa, për shambull, shambull i narcistit, klasik është Trumpi, për shambull. Që po unë jo i miri, mu më duan të gjithë, e tjerë dhe është më i votumi, më i doshë, do mon, njerëzit edhe po të rriqen prej atyre të cërët janë nërcisejt. Sepse po, po e shojnë vetën, që shishdash në do shta me qenë, po që nuk nuk e kanë guximin, nuk e kanë trimrin që të kenë asnjë si lloj komunikimi. E identifikojnë liderin me me po, vetë. Po, po, vetë. Po. Kështu po... që për për këtë arsye e voton, njeriu njeri e voton atë që i ka vlerat, që parimet që i kjo i kit mbrëmshme edhe del ai i përfaqëson ato është edhe Instagrami është një nga rrjetet sociale mm. që është më i dashur për shëndetin mendor për shkak se ato ekspozojnë të gjitha luksoze, bukuria etj etj. Pra ka filtera etj që e, e, nin e atjetrin me u duk që është veti pa bukur, që s'po bëhet mirë, s'po bën jetë luksoze sa etj. So ndikon çike kjo të të, të shëndetit mendor. Te çështja e krahasimit. Do thot gabim jashtëzakonisht i madh kur krahasojnë tri jetën e vetë me një triu caktuar jashtë. Për arsysë, ti nuk ja dinat i rëthanat, ka mundësia e ka bërë foton më të bukur para ujvarës një agara, dërsa në anën tjetër, uh, a mund të ketë prind abuziv, mund tjetë dhe vetë, ndoshta ta personi cili konsuman narkotik, e tjera të njëra probleme tjerë zakonshme. Ti e duke e pa, po, veç një moment të ngrirë, që nuk e din pra paskenat, nuk e din se që ka fshijet, pasaj, ka mundësi që ti, ke shëndetin, ke familjen, ke besimin, ke gjithë gjithë që është e mirë, pra thjeshtë, kylloj krasimi që e bëjnë sot të tritë, është jashtë zakonisht i dëmshë. Edhe, kjo dëshira e madhe për të ekspozu, të regoni farëlloj i qëregullimi, se njeriu jetën personale, du të ambaj personale, se është ë uh, uh, i detyruar që të ekspozoj se çfarë do të kenë ngërën uh, në mëngjes ose në mëramje ose vizita që është duke i bërë. Ka dikush nuk nuk ka nuk ka dëshirë të udhtoj. Që tri ka dëshirë të udhtoj. Do problemi është se pia detyroi njeriu që ta kenë një mënyrë të jetesës çfarë ja obligojnë të tjerët. Pa pas dëshirën që ta bëjë një gjë të tillë. Kështu që Instagrami e gjitha këto platformat synojnë vetëm një, e synojnë vëmendjen e njëriut. Për mes vëmendjes ton, ata e duke bë miliona e miljarde. Pra, se cila platform, qoft Facebooku, qoft Instagrami, qoft TikToku, synojnë që me ta marë vëmendjen brenda atyre 15 sekundave, edhe pastaj me të shpërqëndru. Në të kallumë, para 15 vjetët, Kjo marrë një liber me ledzu për mu përgadit për prove. Ishtë përqëndru 2 minuta, 3 minuta, 4 minuta, 5 minuta i rikëthy prap të libri. Dërsa sot të thu, për përshaj pak, veç një 2 minuta për hynë rjetës sociale. Këto 2 minuta sa bon, 1 orë, 2 orë, 3 orë, pa kur farë problemi. Po ashtë në gjendit, ashtë njëri u pas 2-3 orë në rjetës sociale, më rikëthy prap në teori edhe me ledzu librin, nuk ka shansë. Pra Qofë se njeri dënë me ditë, a është bërë i varur ajo prej rjetëve sociale, prej këtëre platformave, pasi ta përfundon konsumimin e tyre, le ta pyjtë vetën, a jam unë i knaqën në raportin tim me, me telefonin me rjetët sociale. Nëse nuk është i knaqër, dije se kara në varsi. Dhe nuk është në gjendje me kontrollu veten 5 minuta 5 minuta gjysore gjysore një orë një orë atëherë di se ka nevojë ka nevojë për një trajtim sepse kjo do të ndikojë pastaj që ai të ketë një gjecje, në mësim në, në karrierë edhe në shumë fusha tjera sot çiftet ankohen do të gjitha gratë ankohen se burrat e tyre qëndrojnë më shumë në telefon se sa që bëjnë domethënë ë kohë aktive, ko, kohë aktive me bashkëshortën. Kështë që prej këtyre gjërave janë duke ardhë probleme tjerë zekonqë. E që njerëzit nuk po gjenë zgjidhi. Zgjidhja të të më qenë. Një orë mas i të zgjohemi nga gjumi, mos ta marim telefonin, edhe një orë para se me fjetë me largu telefonin me dërgu me, me mbush në një dhomë tjetër dhe mos me pas kontakt. E jo, e vështir, po. Po, do të shkojmë të, të ajo, se për ndryshe, qëka është duke ndodhë? Kje pa gjumësi, e merë telefonin, gjusore, një orë, dy deri sa të lodhësh, pra deri sa mos sytë nuk mund të qëndrojnë të hapur, edhe bjen, bjen me fjetë në gjendje. Në moment kur zgjosh pastaj, si të zgjosh? I lodhur, i këputur, i raskapitur. Pra, në vend gjumi, ta luaj atë rolin që rigjenerohen qelizat, zgjosh, do të thon me një elan edhe në një entuziazëm, ti zgjosh edhe më i lodhur se sa që. Edhe zgjimi zakonisht është me një urnë telefon tani tu zgju pe shtrotit. Edhe kjo është arsyeja pse njerëzit ishe ngadalshëm, pa ambicie, pa pa kurrë. Agron, unë të falenderoj që ke pjesë e pisa emisionit. Fandirit edhe, edhe juve për ftesin, ishte një hera parë që isha, isha këtu, no. vërtet kalova shumë bukur, falë profesionalizmi tën, të tëndë dhe shpesoj që ta komi sërë në dëllja. Shumë shpesoj e allatë. Që gusë të nderuar, ishim këtu me emision Moabet me Arditin, ku të tëftuar e keshim psikologu në Gran Tërzishin, me të cilin bise duam kresesht për raportin e teknologjisë rjetëve sociale me shëndetin mendor. Dhe në emisionin tjetër, mirë mbeqë.